Butikët e farmacisë si ndihmojnë farmacistët në përgatitjen dhe shpërndarjen e banave sipas receptave të përshkruara nga mjeku. Detyrat e teknikut të farmacisë përfshin pranimin e receptave, përgatitjen e banave, nënmbikëqyrjen e farmacistit, paketimin e banave, inventarizimin e banave dhe kryerjen e pagesave. Tekniku i farmacisë duhet të ketë aftësi të mira komunikuese, aftësi për të ndjekur udhëzimet, aftësi matematikore, aftësi për të trajtuar kërkesat e konsumatorëve me ndjeshmëri dhe në fshehtësi. Teknikët e farmacisë kryesisht punojnë në barnatoret lokale si dhe barnatoret e spitaleve. Punohet në ambiente shumë të pastërta, të ndriçuara dhe me ventilim. Kanë kontakt drejt për drejt me klientët dhe duhet të ndjekin rregulla strikte me rastin e këshillimit të klientëve. Orari i ndryshon varësisht nga vendi i punës. Në vendet të caktuara punohet edhe gjatë vikendit dhe festave, si edhe gjatë kujdestarive 24 orëshe, që do të thotë kërkohet të punohet natën dhe me ndërrime. Duhet të veshin uniformë dhe në rastet të caktuara duhet të përdorin torca dhe maskë mbrojtëse. Mjetet e punës për teknikët e farmacisë janë peshorët sensitive, formatin e sasive dhe përbërësve, lexuesit e barkodeve, arkat dhe shkallët lëvizëse. Profesioni i teknikut të farmacisë mësohet në shkollat e mesme profesionale.